Na të rikë të rujtë Zoti. Hajde, hajde, takohena. Hallall e paç, hallall e paç u thashë vëlla. Na konkretu ja. Ik të rujtë Zoti o shpirt, hajde. Kujdes derën, Kujdes derën, hajde. Kur dush kalo kalo, hajde. Kujdes. Kujdes, ha mirë. Po, respekte çuna. Respekte, ciao, hajde. Ua, është orari i gjumit me gra tani, do flejm pak gjumi. Do të flejm gjumë tani, është orari i gjumit. Natën e mirë. Kjo kushurira ime është Do ta pim të martën. Javës tjetër, do thënë, javës tjetër, të martën. Vetëm që mos bëjmë, mos Po ta pim përpara se të fillojmë që të na japi çik lishmëri. Ah, Monika të dua. Sot Monikën e pash Okej, faleminderit shumë Monika Arbe, faleminderit tek Henri Gjata që po grimohej dhe bëm diku tek 40 minuta muhabet u kënaqa pa fund. Gjithëve juve që bashkë, ju duam për gjitha këto. Duke ju lënë takim të martën në orën 21, ju rikujtoj edhe një herë Edisa Mal Shëndrit, pyetja është kë doni të shpëtoni. Mos harroni dhe mos harroni, kur vjen puna tek dashuria, është më e rëndësishme sa jepni se sa merrni. Natën e mirë dhe paçi. Natën shifemi të hënën me fermë dhe të martën me Big Brother VIP 5. Po tha se këtu kishte burra. U riktheva sepse po më lodhte ky prime, domethënë, po shifja Instagramin. Çem kush do iki tani? Le shtëpinë sonte Nikol. Me ta linte dy prime më parë, po it's okay. Një reagim i menjëhershëm, ti thua unë nuk e kuptova dhe nuk reagova. Mo kur të pyet, mo kur të pyet Selin orë më vonë. Orë më vonë të pyet për të njëjtën gjë. Se dua tjetër gjë të pyes. Unë nuk reagoj atëherë kur duhet, reagoj atëherë kur dua. Po, sepse unë dua të reagoj Okej, me qetësi. Tani do t'ju pyes, a ju duket normale që vjen dikush për t'i bërë surprizë dikujt tjetër, pra Landi, Mirit, kushdo apo sa do të ketë Miri në këtë lojë, po vjen shoku ti i ngushtë, për t'i bërë surprizë, u duket normale të sjelljet e Mateos?